Memirin ishte një loj, sajmiri për krah Gjenerdës në Gjermani. Lidhja me sajmirit dhe merit vazhdon të jetë në vëmendje edhe pas mbarimit të emisionit. Së fundmi, të gjithë i habiti fakti që sajmiri u kthye në Gjermani për të merin. Pa ndikur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Princi modern tregoi se ata vazhdojnë të jenë së bashku dhe të njohin njëri tjetrin njëkohësisht. Ndërkohë ndiksit kanë kapur një tjetër detaj që kanë nxitur dyshimet se Sajmiri ka qenë brëmë në shoqërinë e Gjenerdës. Shkak janë bërë postimet nga e njëjta makinë, por dyshja ende nuk ka reaguar. Kujtojmë që Sajmiri dhe Gjenerda u përfolën për një lidhje edhe pa kohë më parë, por që të dy ata e mohuan.